Daj dhe një pjanë dhe në prangë nga policia shkodrës pas bulimit e 1.300 rëndve kanabis ativa. Ka qenë një riu 24 veqari cili ka kundushtuar forcat e rendit sa po ka parë duke mos lijuar kontrolin e banesës së dajes. Madje si pas deklaratës jo ka dretuar dhe armën, por duke u neutralizuar nga forcat e rendit. Pas verifikimeve, veçlëndës narkotike u gjetën dhe dy automatik, por dhe municion luftarak. Nërsa në kru i kanë vijuar kontrol dhe operacionet për goditjen edhe primtaris kriminale në fushën e kultivimit të bimbe narkotike. Operacioni antidrog u shtri në fshatin bret ku janë zbuluar 362 bim narkotik duke e quar nume në rrenjëve të azesuar në këto 3 muaj rreth 10.000 të tila në këtë zonë. Edhe në mirdit, dronët kanë zbuluar parcela të reja. 1.664 fidan kanabis u nga policia në fshatin gjugjë, dërsa dy persona të arestuan në ndim të forcave të rendit ashme ka nardu dhe raportet nga guardat i financa. Pak dit më par, ka që në kreju i bluvi cili ka kërkuar më shumë angazhime të gjithë teritorin për të ndaluar në likvidimin e bimëve narkotike. Për këtë, në dispozicion të komisariatave janë vën edhe pajisjet të teknologjisë së fundit.